Policia në veri të Kosovës ra mëngjesin e sotëm prej një sulmi që ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla e karakterizoi si terrorist. Në një konferencë të jashtëzakonshme, Zveçla tha se objektiv ishin punonjësit e policisë në kohën kur po ndërronin turnet. Me sulmin e sotëm, kur rrezikohet drejt për drejt jeta e zyrtarëve policorë. Dhe këtu tashmë nuk kemi dyshime, kjo është një sulm terrorist. Serbia po vazhdon me avazin e vjetër, që të armatoset her prej Rusis, her prej Belorusis e her prej Kinës. Ministri i Brendshëm e drejtoi gishtin nga Serbia duke thënë se qëllimi i saj nuk është të sulmojë Kosovën, por ta destabilizojë atë. Ne nuk i friksohemi çfarë do lloj skenari të Serbisë, jemi të gatshëm që të përballemi me çfarë do lloj skenari të Serbisë, posaçërisht kur kemi parasysh edhe për krahjen e parezirë që e marim nga vendet mike. Qëllimi i Serbisë nuk është në këtë moment të sulmoj Kosovën, por të destabilizoj Kosovën. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Sameddin Mehmeti, tha se sulmet po ndodhin në mënyrë sistematike, ku së pari janë përdorur iriqet në rrugë, sulmi me gur, gjuajtja me armë dhe në fund gjuajtja e patrullës së policisë së Kosovës.